Presidenti amerikan Barack Obama sulmoi ashtë për rivalin e tij republikan Mitt Romney për komentet e bëra prej tij gjatë një aktiviteti për mbledhjen e fondeve, të cilat u zbuluan me publikimin e një videoje të filmuar në mënyrë të fshehtë. Shefi i shtëpisë së bardhë deklaroi se dikush që dëshiron të bëhet president duhet të punojë për të gjithë amerikanët. I ftuar në emisionin Late Show with David Letterman në televizionin CBS, Obama tha se ishte e gabuar që të përshkrueshin 47% e amerikanëve që votuan për të viktima. Por rivali i tij Romney nuk u tërhoq nga qendrimi më pashëm dhe deklaroi se e dinte se ata që varen nga qeveria nuk do të votojnë për të në nëntor. Videoja ishte filmuar nga revista investigative Mother Jones, ndërsa Romney ndodhej në një ceremoni për mbledhjen e fondeve të fushatës në Florida. Prani në showin e Letterman, Obama e shfrytëzoi për të përthirrje vendeve muslimane që të bëjnë më shumë në mbrojtjen e amerikanëve jashtë shtetit, pas një serie sulmesh mbi selit diplomatike amerikane. Protestuesit kanë sulmuar ambasadat amerikane dhe kanë djegur flamuj amerikan, pas publikimit të filmit Pafajësia e muslimanëve, që çoi në sulmin e ambasadën në Bengazi dhe vdekjen e ambasadorit Stevens. Edhe palestinezët reaguan ndaj komenteve të Romnit, të bëra në të njëjtin aktivitet për mbledhje fondesh në muajin maj, kur tha se ata nuk kanë asnjë lloj interesi për paqe me Izraelin. Kryenegociatori palestinez Saeb Erekat i cilësoi komentet e Romnit absolutisht të papranueshme.